në fazë fillestare, do thotë ku fare nuk dinamika saj nuk varet prej nesh, po ajo filloi të përdoret aso kohë nëse ju I keni më të qartë ato se jeni marrë për ditë me to, kemi pas një sukses provizor, mund të themi, prej disave gati ra në pakt smum e pakt infektum. Po, është shumë ato konferenca thuese për të përditshme të shpikit. Po, ajo është ma shumë një fenomen I cili faktikisht ata që I kanë ditë se si do zhvillohen, kanë manipulu, kanë kalkulu mirë. Por, erdhi se erdhi të ajo dhe naturisht gjitha ato fushata që ndodhen, por këtu unë kujtoj se krahas pandemisë është dhe faktori ekonomik, keq menaxhimi, politika keqe për 5-16 vjetë, edhe elektorati faktikisht e dënoi keq menaxhimin dhe gjitha ato që ndodhen në kësaj. Pandemia ishte vetëm një plus që ja dha kësaj. Dhe tash po kthejmë të kjo që e thatë ju, dhe thotë, prej një vjetë e dishka që ndodhë kjo tash, kemi zhvillime shumë tjera, dhe thotë. E kemi prej Covid-it tash, e kemi faktorin tjetër këtë alfa... Delta tash është aktual. Delta, po thejmë tash delta, një që është shumë agresiv, I ka prek, tash po I prek edhe të tjera, dhe thotë, kemi rritin e numrit enorm të dhe të smundve dhe të viktimeve prej një dy që I kishim atër në 2-3 ditë, tash kemi me 10-ra për fatkeq, me fatalitja shumë të madhë, dhe me trendet saj. Dhe fatë, në këto rrëthana, unë mendoj se këtu prap të tjetë politika cila dhe të pagu I qmimin e vetë. Unë mendoj se edhe vetëvendosja, cila ishte përfitus I asaj thymje së parë, dhe të asaj thymje si skenume që unë e quaj kështu pa asnjë hezitim, nështëta do tjetë aja që do të ketë një humbje për isaj, do të ketë për disa arsy, mund të themi. Mund të themi për disa arsy, sepse edhe në fillim, kur të filloj të ta marë pushtetin, nuk ishte në gjendë që të japë një spjegim shkencor, se kjo pëndodhë, ka më ndodhë. E dyta, po ashtu kjo qeveri, si që ishte dhe e tjetra gjatë aty në ditëve, nuk ishte në gjendje që